Ja, die EU muss sich Bashkimi Evropian. Në fakt, shtetet anëtarë të Bashkimit Evropian do duhej që nga njëra anë të thonë se cilat janë kriteret, cilat janë kushtet për të përmbushur, pra për të bërë pjesë të Bashkimit Evropian, apo për të nisur procesin e antarësimit, dhe këtë në rastin e Shqipërisë kemi thënë qartësisht se çfarë duhet ndryshojë në sistemin e drejtësisë apo në pika të tjera, sektor të tjerë, dhe në momentin që këto kushte plotësohen, do duhet që Bashkimi Evropian të mbante fjalën e vet dhe jo të nxirrë të kushtet tjera, sepse për shkak që po themi të politikës së brendshme në vendet caktuara kjo nuk është e mundur. Kjo sjell pastaj zhgënjim dhe un kam mirë kuptim për zhgënjimin që rezulton së kthehemi. Sigurisht edhe ne në Gjermani kemi nevojë për çdo herë për miratimin e parlamentit dhe parlamenti im lexon me mjaft saktësi të gjitha raportet e Komisionit Bashkimit Evropian lidhur me përmbushjen e kushteve. Ata vetë shkojnë në rajon, shikojnë vendin, flasin me NGO-t, me shoqërinë civile e tjerë. Dhe më duhet të them që pikërisht në momentin që konstatohet që kushtet janë të përmbushura, atëherë duhet mbahet fjala, sepse përndryshe kemi zhgënjim, ne duhet të dimë të besojmë njëri tjetrit. Unë mund të them këtë që dikur kur vendet e Ballkanit ishin në konflikte të mëdha ose sapo dilin nga konfliktet, thuhej që procesi i integrimit evropian do të zbuste dhe redevizionte nacionalizmin në Ballkan. Dhe kjo është e vërtetë. Por ne sot jemi peng të nacionalizmave në Bashkimin Evropian. Në Bashkimin Evropian nuk kemi sot ende asnjë qeveri nacionaliste, por për fat keq në disa vende nacionalistët dhe ekstremi djathtë ndikojnë vendimarrjen e qeverive të moderuara, po themi. Kjo është e para dhe faktikisht edhe kjo që po ndodh sot është pengmarje e procesit të integrimit nga një vlag nacionalizmi në një vend. Dhe e dyta, unë mendoj që duke qenë se kancelarën e kemi këtu, asnjëherë deri më sot, edhe pse presionet kanë qenë mëdha, patjetër edhe në Gjermani, kancelaria nuk e ka lidhur procesin e integrimit të vendeve të rajonit me politikën e brendshme. Ndërkohë që nuk mund të them të njëjtën gjë për vendet tjera. Dhe ashtu si kundër Angela Merkel i shpëtoi nderin e Europës, kur e vetme qëndroi për të hapur dyert për emigrantët, refugjatët që vinë nga Siria, ashtu edhe në këtë aspekt, me thënë drejtën, presioni i brendshëm nuk është bërë kur politike jashtë me Gjermanisë. Por sigurisht që ne jemi dhe mund të jemi për një kohë gjatë pengje të vetove që lidhen me zgjedhjet në për vende të pasura, por jo vetëm të pasura tani më, por dhe më pak të pasura të Bashkimit Evropian.